Armina me Vlani probleme me zenin, mesazhi i dyshimt. Kam lekët e mia, s'dua t'ja di për burr. U bën plot 7 vite që blogeria e njohur Armina Mevlani dhe djali i shkryeministrit Shkëlzen Berisha janë në një lidhje dashurie. Teksa Armina bën shumë postime në profilin e saj, shpesh i pëlqen të citoj thënie të njohura. Dhe aty ka rënë në sy një status i pazakont që Armina ka bërë dje. Kur një burr fiton para, ai ndihet sikur dëshiron më shumë gra, por kur një grua bën para, ajo ndihet sikur nuk ka nevojë për një burr, shkruan blogeria. Çfarë po ndodh me çiftin e shumë përfolur? Mos vall pasuria Arminës i ka tejkaluar pritshmëritë dhe i ka dhënë duar Shkëlzen Berishës apo ishte thjesht një status që e frymëzon